Bashkimi Evropiani për i thirje Serbis të rishqyrtoj projekt ligjet për juridikcion gjytsor Serb në Kosovë dhe për shpaljen e Kosovës si zonë të mbrojtje së veçanë sociale, duke vlerësuar se miratimi i tyre paracet shkelje të detyrimeve të saj që dalin nga procesi i bisedimeve për normalizimin e mardhënjeve. Të hënën qeveria e Serbis miratoj një projekt ligjë që e shpalë Kosovën si zonë të mbrojtje së veçanë sociale me të cilin si shthuhet regulohen të drejtat për mbrojtje të veçanë sociale si dhe projekt për kompetencen e autoritet institucioneve gjytsore serbe në ndjekje në veprave penale të kryera në teritorin e Kosovës. Zëdhënësja e bashkimit evropian Nabila Masrali tha se këto veprime janë në kundërshtim me zotimet që Serbia ka marë në kuadrë të bisedimeve të ndërmjetësuar nga bloku që nga marveshja e Bruxellit e viti 2013, Kosova dhe Serbia kanë detyrimet të qarta lidhur me juridikcionin e tyre për katës. Projekt ligjet e qeverisë sërbis në mënyrën si janë publikuar, paracesin shkeljet të qarta të obligimeve nga dialogu dhe janë në kundërshtimeri për kushtimin e shpreurisht azi për dialogun. Që nga marveshe e Bruxellit e viti 2013, Kosova dhe Serbia kanë detyrimet të qarta lidhur me juridikcionin e tyre përkatës. katës. Projekt ligjet e qeverisë të Serbis në mënyrën si janë publikuar para qesin të qarta të obligimeve dhe janë në kundërshtimiri për kushtimin e shprehuri shtazi për dialogun, tha Zonja Masrali. Këto projekt ligje që në nga presidenti i Serbis Aleksandr Vucic me 13 shtatorë si masa pas shuarjes e institucioneve të Serbis nga në autoriteteve të Kosovës në veri të vendit. Projekt ligji për kompetencën e autoriteteve gjyqësore që ndër të tjera parashëh themelimin e një prokurorie të posaçme dhe një trupi gjykues të posaçëm për të ndjekur penalisht siç thuhet të gjithë ata që marrin pjesë në përndjekjen e popullatës serbe në Kosovë, nxiti reagime të ashpra në Prishtinë. Autoritetet kërkuan reagimin e diplomacisë përendimore duke akuzuar Serbinë se po bën gjdo përpjekje për ta blokuar procesin e normalizimit të mardhënjeve. Komisioni Evropianu u sot të dy apalve zbatimin e marveshjes për normalizim të mardhënjeve të arritur vitin e kaluar në Bruxelles dhe në Ohër, pa vonesa apo para të mëtejshme. Unfortunately, implementation is still pending. Fatkecish zbatimi saj është ende në pritje për të dyja vendet, ritmi integrimit dhe përparimi në dialogun e lecuar nga bashkimi Evropian drejt normalizimit të mardhënjeve, duhet të levizi në mënyrë të një koshme. Nuk mund të abëni njërën pa e bërë tjetërën. Përparimi drejt bashkimit Evropian dhe zgjidhjet në dialog janë të ndërlidhur angusht, tha shefi i politikës e jashtë me të bashkimit Evropian, Gjose Borel. A i bëri këto komente duke paracitu raportin vjetor të Komisionit Evropian për procesin e zgjerimit të blokut në të cilin thuhet se nga Kosova pritë të filoj procesin që qonë në themelimin e asociacionit të komunave me shumit serbe bazuar në propozimin evropian të paracitur në tetor të, të vitit 2023. Ndërka që nga Serbia, thuhet në raport, pritë të filoj të përmbush dhe e saj nga marveshja paralelisht duke filuar procesin e njohjes dokumenteve të Kosovës, simboljeve dhe institucioneve të saj. Raporti një matës i përvitshëm që bashkimi evropiani bë në zhvillimit të vendeve të cilat synojnë integrimin, kritikon si që duhet veprimet e pabashkrenduarat të qeverisë e Kosovës në veri duke vlerësuar se ato kanë dëmtuar mardhenjete saj me komunitetin serbë. Për shkallzimi më seriozi situatës, thuhet në raport ishte sulmi një grupi serbësht armatosur ndaj policisë së Kosovës me 24 shtator të vitit të kaluar, duke theksuar se procesi normalizimit të mardhanjeve vazhdon të ndikohet nga hapat e pamjaftuashëm të Serbisë për të siguruar vënjën e autorve para drejtsis. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca Prishtin.